Tani me do të shvendosemi në një intervistë drejt për drejt me Zotin Ledio Braho, avokat. Zotin Braho, ju përshëndes, falinderit për këtë komunikim të drejt për drejt. Përshëndet, falinderit ju. Do doja da nisnim këtë biset me një pasjurim të asaj që farë ndodhi ditën e djeshme pra protesta për mos shembje në teatrit kombëtar mes policis dhe protestuesve pati konfrontime. Sa legjitime është drejta e qytetarve për të protestuar në këtë kohë pandemije me masat e vendosur anti-Covid? Atëherë është vërtet që dje pati pati një organizim, nëse mund të thëvi, organizimi i heshtur normalisht ha diskutim pjesën nëse mund ta quajmë tubim apo protest, po ishin disa qytetar, madje mund të thëvi që ishin më larg se ç ishin qytetarët e të liçeni artificial sot. Kështu që ndërhyrja policisë ishte e tepruar, ishte edhe përruar madje djenë dhe policisë, ishte ajo që ka riskon të më të sa i përket infektimit të këtyre qytetarve, se sa vetë ajo se që ka ata po, po bërin për para se të ndërhyn të policia. Situata është, është shumë kritike nga sa i përket të dredave kushtetuse të qytetarve, Ne sot jemi ende në kushtet e gjendjes fatkeqësisë natyrore, që vazhdon deri më 23 qershor dhe disa të dreda janë kufizuar me urdhër të ministres apo me vendimin për, për gjëndin e jërë zakonshme. që si pas në 175 kushtetutës, në në 27 që është liria e të bimit, nuk është një nga ato të dreda që mund kufizohet gjëtë sejtë gjëndje. Gjithës si shtetë i ka njoftuar edhe këshillin e Europës për derogimin sa i vërket në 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 që në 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 por ajo se çka duhet të qartësojmë është që të kuptojmë se çfarë është tubim dhe çfarë nuk është tubim. Po ti referohemi edhe vendeve të tjera, vende të zhvilluara si Gjermania apo vende të tjera kanë organizuar protesta të tilla të heshtura gjatë kësaj periudhe, që kanë bën pikërisht me kufizimin e lirive të qytetarëve. Dhe asë kundë nuk e parë në dërhyrët tila të policisë, si ajo që pamë ditë në djeshme. Dërhyrët që u bëndë dje në sheshën së këndërvej, si në dërhyrët që u shqitën nga kërë ministri që si dërhyrët në Spanjë, por që në fakt ishën në Algeri. Dhe ajo si që ka ndodhë dje, ishte të tërsisht e pa, e pa konceptushme nga ana ligjore, Do të kemi parasysh që është vërtet që kanë hyrë fuqi dispozitat e Kodit Penal, por dispozitat e Kodit Penal duhet që të aplikohen duhet që parti të marrësh një dënim administrativ dhe të gjithë ata qytetarë që ishin dia aty nuk kishin dënime administrative të tjera të marrshme në më mënyrë që të procedojë penalisht Pra policia që se do kishtë kryer dhe tyren, apo inspektoratit shëndetsor, që se do kishtë kryer dhe tyren, një afton kishtë bërë një konstatim që këta qytetarë po shkel një një nga urdra e ministrës dhe aty më baron të ditë në tjeshme. Po, për Kunditur... zoti brau, të ju bëjnë një ndërhyrje, pra personat e shoqëruar janë daluar me pretendimin se uh, nuk uh, mund të protestoj në këtë periud, le themi ashky rasti i par, indryshimeve në kodin penal pasi këtë u uh, ishte i dukshëm dhe gjoba logaritë të në 500.000 lek. Qëfar me ndodhë, do të ndodhë? Jo, maksimumi dje që mund të ishte bërë ishte të ishte vendosur dënimi administrative gjithmonë nëse do e konsideronim që ishte tubim. Sepse me shumë drejtë un mund të them që edhe sot te liçeni artificial kishte tubim nga nga numri njerëzve. Pra nuk këndahet tubimi sa njerëz janë apo se çfarë çfarë po bëjnë. Tubimi që tubimin, tubimin duhet tubim duhet merret leje në policinë e shtetit ose njoftohet policia e shtetit më saktë. Normalisht ata qytetar po qëndronin në sheshin Sllerbe dhe për këtë arsye nuk mundet që edhe për të qëndruar në shesh kërkosh leje se nuk e bën fakti që mban një pankartë në dorë që është tubim apo jo nga në aspektin ligjor. Pra e gjitha të jenë ndërhyrja e policisë nuk kishte të bënte me faktin se ata qytetarë bënë një protestë, por ishte thjesht një mesazh për të ardhmen, që qytetarët shqiptarë të mos guxojnë që të protestojnë gjatë kësaj periudhe që kanë shumë arsye për protestuar, Si sipas përket kufizimit të, të drejtave që tashmë është pa shkak sepse shtyra gjithësisht e zakonshme deri më 23 qershor qershor është e të Po ashtu qytetarët do tuan të, të protestojnë edhe për çështje ekonomike, për krizën ekonomike që ka plakosur në Shqipëri, për mungesën e punësive, për largimin nga puna. Dhe ajo që ndodhi dje ishte një mesazh i pastër që kushdo që do të guxojë të protestojë qoftë në heshtje, qoftë duke ruajtur distancimin social, do të keq trajtohet nga policia dhe do të merren këto masa represive në bazë të kodit penal që sapo ka ndryshimën kod penal që

Nuk okay, kemi parasysh mm -hmm. dhe diçka tjetër. Që qytetarët shqiptarë nuk janë njësoj si që janë gjithë qytetarët e tjere si në rajon ashtu dhe në Europën përëndimore. Qytetarët shqiptarë nuk kanë mundësi që të ti drejtojnë gjukatë u shtetusës, pëse nuk kanë një gjukatë u shtetusës që ti drejtojnë në lidhje me kufizimin e drejtë dhe lirive të me lorët një rjutë. Qytetarët shqiptarë vinë pas një palë zjedheve që nuk ishin zjedhe, për ishin votime. Që që vetë mja mundësi që ata të, të kundërshtojnë veprimet arbitrare apo vendimarit e qeverisë, është pikër në përmjet protestave apo të bimeve. Dhe në momentin që respektohet distancimi social nuk ka asë një, asë një problematik, nuk ka asë një shkeljet të ligjit, por është tjeshtë të frike qeverisis dhe policis shtetit nga protestat. Kështu që e shoh problemin të policia, e shoh problemin të keq zbatimi i kodit penal, pavarësisht se un jam kundër atyre ndryshimeve, por mënyra se si u zbatuan dje bindën desh edhe me vetë ndryshimet që i ka propozuar dhe miratuar kjo mazhorancë. E qartë. Ndërkohë për të mbetur pikërish të policia, si e shini ju sieljen e policisë, për mundim të e atë rastin asajt grua se cila u morë zvarë. Pra, le letëthemi një sieljen dhe grave, por jo vetëm. Si e gjykonim? Sjedja ishte, ishte shumë të pruar, po për kishin qytetar asë të armatosur, asë që për organizonin veprimet dhunshme, ishin qytetar që ishin qëtësisht duke që në sheshin së këndërbe, pavarësisht të që për cilnin. Dhe veprimet të tila, me forcë nga policia shtetit, të regojnë atë që, që thashtë në më parë, zbatimin në mënyrën më të keqet të mundshme të kodit penal. Sepse kodit penal në përmjet të përshetime politësore, gjithë të qytetarë, kushtë dojë që kudzon të qëndroj diku me një pankart, mundet dhe të mbahet në, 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 në komisariatet e policisë dhe i policis 72 orë dhe pra të meren masë në daluse dhe gjitha kjo dësjeli abuzime se e mërket të policis shtetit. Unë kam besim të lotë që prokuroria prokuroria dhe gjykatat nuk do i pranojnë as masat e propozuara nga policia, por do të pushohen të gjitha këto procedime që po nisin kundërshtim edhe me ndryshimet e kodit penal që kanë miratuar po vet. Sjellja e policisë ishte sjellja që normalisht të tash ishte si kushtet e policisë algjerisë dhe, policis Algjeris, dhe asnjë policie tjetër në Europë. E qarë. Ka patur reagime pra për nxarjen nga presidenti, kretari partiz demokratike, avokati popullit, si dhe komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi. Ata shprenë se janë konstatuar si e lje jo proporcionalet policis ndaj protestuesve. Ju si ishi një këto reagime? Nuk është, pa tjetër që reagimet janë shumë pozitive, gjithësësi nga presidenti Republikës normalisht kam rezervas, pëse duke duke parë situatën si si ka qenë presidenti duhet të dinte këto pasoja që do vinin si pasojë e miratimit të kodit penal, sepse në të vërtetë presidenti ju referua si kodi penal si modelit danez, po duhet kishte parasysh që policia shqiptare nuk është nuk funksionon sipas modelit danez, po funksionon sipas modelit algjerian apo ndonjë modeli të ndonjë diktature. Kështu që, që presidenti normalisht ka përgjegjësi të tij për situatën e djeshme se i përket të miratimeve të dekretimit të ndryshimeve në kodit penal. Por gjithë si reagimet kundra saj sjellje janë normalisht të, të mjë pridurë nga të gjithë dhe ajo që ka duhet kemi parasysh është që kjo situatë mos vijojë më tej në këtë mënyrë dhe organizimet tila të lejohen dhe policia të marë masat që mos bëjnë dërhyrët tila. Nuk është e jara parë që policia shqiptare bëjnë dërhyrët tila, duhet kemi parasysh dhe gjithë protestet e tira që janë organizuar dhe nga opozita për parë, që ndërhyrjet ka qenë me gaz lotësjelës, apo me mënyra të tjera të dhunshme, ndërkohë që protestuesit kanë qenë thjesht në paqësor. Pra, ky kjo, kjo mungesë profesionaliteti nga ana e policisë shtetit nuk është hera e parë që vjet re, thjesht ajo vjet në një situatë pandemie që mund të sjellë dhe infektimin e qytetarëve pikërisht nga policia e shtetit, Por kjo të rekon që pushtetet, Shqipëria nuk i ka pushtetet e pavarëra, sepse në kushtet një shteti normal, të gjitha të politë që bënë atë në e dje, do të përqedoheshin dhe në rastin më të mirë do të shkarkoheshin nga të tyra e qartë. Nërko që ndrimi për disa orë të qytetarve në komisariat pas protestës të djeshme, avokatja e popullit Erinda Balanca deklaroj se 7 nga 12 personat e shoqëruar pas protestës pra po procedojnë në gjendje të lirë. Qëfar me ndoni se do të ndodhë? Ajo që me ndoni se do të ndodhë është në varsi të veprës të cilën i atribon policia shtetit. Prokuroria e, e vëshumën si do t'i pushoj hetimet por gjithsesi qytetarët tashmë janë në gjendje të një procedimi penale të iniciuar nga policia dhe këto lloj procedimesh penale vetëm do të shtohen në të ardhmen sepse ky është dhe qëllimi i ndryshimeve të kodit penal për të proceduar qytetarët pikërisht për rregulla të tilla që vazhdojnë të qëndrojnë fuqi në një situatë jo reale të gjendjes së zakonshme dhe të gjithë dhe gjithë situata do të, të përdoret pikërisht vetëm për të proceduar qytetarët në këtë mënyrë. Unë kam besim se të gjithë ta qytetarë, si të që janë proceduar ditë në djeshme, dhe si të gjithë ta që do proceduar në vijim se e bërket shkelisë masave të vendosura nga qeveria, të gjithë do të fitojnë pavajsin gjukat ose do të pushojnë procedimet penale që, që në filim nga progoria, pra me kërkesë progorisë. Se nuk jemi, jemi kushtet, realisht kushtet shumë problematike se e përket të dreta dhe kushtetuse, jemi kushtet që Të gjithë të shtuar nuk kanë dënime administrative të përparshme dhe po procedohen direkt penalisht. Pra nuk janë kushtet e konsumimit të këtyreve penale të cilat i atribohen atyre. E qartë. Kalimi i pronësisë pra të Teatrit Kombëtar tek Bashkia e Tiranës ka rikthyer tensionet. Sigurisht edhe shoqëria civile është rikthyer protestave duke deklaruar se nuk do të lejohet shëmbja e godinës. Ju si i shihni pra vimsinë në këtyre protestave duke parë edhe ditën e djeshme? A ashtu si që thashtë në parë që ajo e ditës djeshme ishte një mesaj për qytetarët, si do me ishte edhe një mesaj për, për aliancën për mbrojtën e teatrit, të, që në rrasë se do të ndoj të, të, të reagojnë dhe ajativën dimi të këshirët ministrave, do të keni të njëjtin fatë si ata qytetarë por uh, u besoj se shqiptarët do vazhdojnë të, të, jenë të guximshëm dhe do do protestojnë në lidhje me atë vendimarrje, sepse është e patolerueshme që pas 30 vitesh qeveria vendos që godinën e teatrit kombëtar të kalojë ja bashkisë Tiranës. Nëse i referohemi edhe fjalës së mbajtur dje nga kryetari i bashkisë Rion Velier, duke i shumë shumë jo i qetë si rrallë herë më parë, dhe i cili në fjalën e tij shantazhoi presidentin e Republikës, kërcënoi qytetarët shqiptar me burg, pra mungesa e pushtetit gjyqësor, mungesa e gjykatës pushtetuese ka bërë që dëgjojmë nga politikanë shqiptar fjalime të tilla që përmendin burgun si të ishim kohën e diktaturës. Dhe nëse qytetarët shqiptar nuk do reagojnë të gjithë së bashku dhe të protestojnë, atëherë që patjetër mm -hmm. që do do ki, do, do sjelli si pasojë. Për momentin që të gjithë reagojnë, nuk do mundet dot që të përshëndojnë 5000, 10000, 20000 apo 30000 qytetar njëkohësisht. Në atë moment do do dalë qartë që në Shqipëri edhe për shkak të mungesës që ka shtetuese, dhe e drejtave vendore do garantohen nga vetë qytetarët. E qartë. Zoti Brau, dhe doja të diskutonim dhe një tjetër, që është i sigurish për të qëndruar situatës në vënd për zhvillimin e seancave gjyqësore në këtë ko. Zoti Brau, si shini ju mbledit e zhvilluara me Skype, por edhe qofta ato pra që janë emergjente, sa efikase mendoni se janë në këtë periut? Ajo që duhet temi është që të gjitha aktivitetet e tjera në Shqipëri, po ose kanë filluar ose do të fillojnë maksimumi e datë 18 maj. Në gjithë të aktivitete janë pezulluar me, me akte të Ministrë Shëndetsisë në Bërëjë Socialë, nërkoj që se i bërket gjukatave janë të vetë me organi që janë fillur me akt normativi i cili më te u bë ligjë. Dhe edhe sot nuk ka një afat një datë nga qeveria se kur do të rifilloj aktiviteti normal i gjukatave në Shqipëri. Pra, deri para pandemisë nuk kishim gjykatë shtetuese, tashmë nuk kemi asnjë lloj gjykate tjetër. Vetëm shteti ka të garantuar procedimet penale me masë sigurisë, sepse për ato funksionon gjykata, pra aty ku ka interesa shteti, gjykata funksionon. Ndërkohë që sa i përket interesave të qytetarëve, gjykata sot nuk funksionon. Sot dhe kur them sot, them që nga 10 Marsi Do të kemi që vetëm gjatë kësaj periudhe mund të jenë larguar nga puna 60000 punëmarrës, cilët disa prej tyre normalisht do kenë drejt ose më saktë do i drejtojnë gjykatës, por mbyllja e gjykatave sjell pavundsinë. Jo qytetarët nuk kanë vetëm probleme sa i përket masave të sigurimit apo urdhrave të mbrojtjes. Ka plot drejta të tjera sot që duhet zgjidhen nëpërmjet gjykatës dhe mos i gjykatës sjell paralizimin e një pushteti të tërë, po flasim për pushtetin gjyqësor dhe pa tjetër që situatë është problematike dhe nuk mundet që ne të presim deri sa mashoranca të kryoj bindje se duhet hapin gjukatët. Nuk besoj se një qëndër trektare në 12 maj është me sigur që sa një gjukatë. Pra është tjeshtë tjesht frika që ka këj pushtet një gjukatë që i bën që të mbajnë bëllur gjukatët për një afat të pacaktuar tashmë. Dhe patjetër që duhet hapen gjykatat. Momentin që po hapen qendrektare, bara të restorante të çdo aktivitet tjetër nuk mund të bash mbyllur gjykatat sepse gjukata nuk është burim epidemia. E qartë. Por sa efikase ka qenë kjo uh, pun, le të themi këtë kohë, si e mendoni ju? Pra uh, ju duket e fortë drejtë kjo formë e zhvillimit të punës gjatë kësaj periudhe, pra le të bëjmë për të bërë një pasqyrim përgjithshëm. Ëh, uh, sa i përket masave, Po, po flasim pra për zhvillimin e seanceve, pra gjithë këtë periuth kohaj që janë zhvilluar ato me Skype, si që tham pak Atër, më lepë. Atër, të vetë me seance që janë zhvilluar, si me Skype, si pas Skype, janë në masat e sigurimit personalit, sigurimet e padisë, gjykatë civile dhe urdhët e mbrojtës. Pra mm -hmm. ka që ka që funksionaliteti i gjykatëve në të ko. Madhja dhe ato gjykatëa që gjykojnë disa nga qështit në, me dhomë këshilimi pa pa pranin e palve, edhe ato janë pesulluar. Gjykatë apelit administrativ duhet kemi parasysh që 95% të qështive i gjykojnë dhomë këshilimi. Dhe gjatë tyre dy muajve nuk ka, ka dalë në asë një vendimarje. Pra dhe ajo ka që në pesluar. Apo qështit tjera që gjykojnë në gjykatë shkallë e pare, po gjykatë Mm Në dhomë këshillimi, asë ato nuk janë qikuar. Pra ka qënë një kolaps total sa i vërket të pushtetit gjysor. Ato që qështje për cilat janë zhvilluar uh, në kushtet e emergjensës, janë qështje shumë të pakta dhe qështje që më tepër janë në favor të shtetit. Nërkohë që që në ka administrative, ku është gjithmonë palë e paditur shtetit, nuk ka funksionuar. Në qartë. Zoti Bravo për t'ju bërë dhe një pyetje të fundit në lidhje me kodin penal. ndryshimet e bëra në kodin penal ju si ishi një këto në ndryshimet. Qëfar me se duhet ishe bërë në ndryshe? Ajo se qëka duhet ishe bërë në ndryshe para ishte është që duhet ishe bërë me përshëduar rëmale. Mos kemi në përme dispozita antikushtetusës, pëse ne sot që plasim ato dispozita janë në antikushtetusë, vetëm përse e vërket përshëduarës me cilën janë miratuar nga parlamenti. Kjo është para. Se për përmbajtjes së këtyre dispozitave, duhet të kemi parasysh që realisht janë të pazbatueshme, si sa i dispozitës që ka të bëjë me mosbatimin e rregullave nga ana e qytetarëve, sepse duhet që në fillim të kesh një dënim administrativ të në sprer. Në momentin që nuk okay, ke një dënim administrativ të formës prerë, nuk mund të përqedohesh penalisht për rastin e dytë që ti shkel regullat. Dhe që një dënim administrativ i parë të bëhet i formës prerë, duhet të pritën 2 dhe 4 vjetë që qytetarit a këta në në gjukatë administrative. Pra, imaginoni se që do të ndodhë rasti penal do të ndodhë pas 4 vjetës, që nuk do ketë fare as pandemi, as gjendë dhe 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 Ndërkohë që sa i përket dispozitës tjetër që është dhe ajo që parashikon dënim deri 8 vite burg, që ka të bëjë me infektimin me dashje, e para për COVID-19 nuk është listuar ende si një nga sëmundjet e rrezikshme në në listën e përcaktuar nga nga Ministria e Shëndetësisë. Pra, kjo nuk është si një ndër sëmundjet e rrezikshme që mund të infektohet me dashje, nuk mund të kemi verë penale sa i përket të këti nenit. Pra dhe kjo mbedet e pasbatushme, për mbedet e pasbatushme dhe për shumë element tjerë shkëndësor, që nuk mund të provohet se kush është qytetari që ka infektuar një qytetar tjeder, dhe ashtë më pak të provohet koa se kur është bërë infektimi dhe dashja për të infektuar një person. Pra të gjithë elementet dhe anës objektive dhe anës objektive të se verë penale janë të pa mundura që të, që të që të konsiderohen si të konsumuara nga një person. Që e këj moment të janë vepra, të dyja janë vepra të pasbatushme. E qartë. Zoti Brau ishte këndajsi ju kisha në këtë komunikim të drejt për drejt këtu në Oranjus. Parim dhejt.